Mirëmbrëma gjithë shqiptarëve dhe përshëndetje gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen në gjithë botën. Faleminderit shumë që qëndroni me neve, faleminderit shumë dhe mirë si u gjejmë në shtëpitë tuaja nga shtëpia më e madhe e diasporës që quhet show Fol Shqip. Faleminderit gjithëve publiku që kanë ardhur sot, kanë gjetur kohë më të mirë të Zvicrës sondën e Fol Shqip Show, Eduard Rokitje. Shikues të Fol Shqip Show, ju falenderoj me zemër sepse urojmë së bashku të kalojmë një sezon të mirë 2019-2020. Faleminderit shumë që gjatë pushimeve verore na keni përshëndetur kudo që kemi shkuar, na keni uruar dhe na keni respektuar. Mirënjohje gjithmonë për juve. Kërkoj mirëkuptimin e ambasadorit të Shqipërisë, Zotit Ilir Gjonin, nga që unë jam nga Shqipëria dhe Zoti Ilir Gjoni nga Shqipëria. T'ju urojmë mirëseardhje ambasadorës Kosovës, zonës Zane Breca, sot në Fol Shqip Show. Po ashtu kërkoj mirëkuptimin ambasadori i ri shqiptar për Maqedoninë Veriore, që në Ramadani, mirë se ke ardhur. I dashur ambasadori Ilir Gjoni, ambasadori i Shqipërisë në Bern, faleminderit shumë, mirë se keni ardhur. Ish ambasador i Kosovës në Zoti në Malaj, bashkë me Albana Malaj Krasniqi, faleminderit shumë, mirë se keni ardhur. Ju urojmë mirëseardhje miku tim Anton Nikola Pal Daka, vëllezërit mziu, faleminderit doktor Shëntor Bilali, Kol Mrejaj me djalin, mirë se keni ardhur. Recep Berisha, Ini Sevdej, mirë se keni ardhur. Kenet Frokaj, miku im, biznesmen i suksesshëm në Zvicër, mirë se keni ardhur bashkë me djalin e tij. Ulik Zjonej, instruktor i policive, mirë se ke ardhur. Fadil Jakupaj, pronari i kompanisë AM Food në Basel, mirë se ke ardhur. Mirë se ke ardhur dhe miku im, punoj si policistë në Zvicër, shoku im të Këndjes. Mirë se keni ardhur gjithë pa përjashtim, mirë se keni ardhur. Valentina Milici, mirë se ke ardhur, gjithë dhe juroj mirëseardhje. Kumar, Ardian Marku, mirë se keni ardhur, gjithë shoqëria ime, gjithë njerëzit, më falni se ndoshta me gjithë me emra nuk do shkojmë. Marki Brun, Zvicerani, i cili vuri dorë në zemër kur këndum hymnin shqiptar. Faleminderit shumë, mirë se ke ardhur. Respekt. Faleminderit këngëtarit nga Prishtina, Asim Gashim, këngëtari mirënjohur, faleminderit shumë. Organisti Arton Zikolli, faleminderit, mirë se ke ardhur nga Ticino, DJ Jazz Staff i mrekullueshëm. Ju dua shumë gjithëve. Faleminderit edhe shoqata Vatra. Vatra me kryetar Neçin, ku është Neçini? Faleminderit shumë. Kjo aperativë organizohet nga Tjara Grill Fidani, mirë se ke ardhur, faleminderit shumë. Tjara Grill është restoranti i tradicional shqiptar. Ne Shliren. Faleminderit shumë, Tjara Grill. Në bashkëpunim me Shqip King, faleminderit shumë, Shqip King për pijet që ne ke sjellë sot. Miri from My Baguette na ka bërë tortat më të mira sot që na ka sjellur, faleminderit shumë Miri, se ku je nuk po të shoh. AM Food Fadil Jakupaj, faleminderit shumë i dashur për kontributin tuaj, edhe kështu me radhë. Edhe ju të dashur teleshikues, ju ftoj çdo javë më ardh si qekus këtu në Fol Shqip Show në Niederlandstraße 29 në Lensburg. 100 frank biletën e keni gati? Gratis. Falas e keni gratis. Gratis, pa rezervim. Gratis, mund të vini çdo javë si shikues në Fol Shqip Show për të na ndjekur live. Faleminderit shumë gjithëve. Na duhet të falenderojmë sponsorët që na shoqërojnë gjatë gjithë sezonit 2019-2020. Altin, çka ka ndodhur me studion e vjetër, ku jemi këtu, trego pak çka ke bën këtu. Ne kemi vuajtur shumë marrësh siç e din gjithë për studio. Nuk kemi bërë atë asnjëherë, kemi 3 vite që si mi bërë atë. Më në fund besoj kemi arritur qëllimin e shtëpisë diasporës, jo tonin, po gjithëve kush është këtu dhe gjithë atyre që na ndjekin. Kjo shtëpi është të gjithëve shqiptarëve në diasporë, anë mban. Por ne duhet ta prezantojmë pak a shumë, ne s'kemi bën namin, po kaq kemi pas mundësi me rregullu me mundësitë tona. Atëherë ne duhet ta prezantojmë pak të studio në projektorin e Beamer. Ta shikojmë se si ka qenë dhe si është bërë. Ja pra, kjo vazhdojmë me fotot, ju lutemi. Kemi punuar. Çka kemi heq, ne dim. Ai zoti i madh. Sa kpucat më kanë shku këtu. Gjithmonë visha këtu me rroba të reja gjatë me mos më fut në punë dhe në fusnin. Ja ku jemi këtu.
Studio, vazhdojmë me videon tjetër, të lutem, me foton. Ja, si ka qenë tavani. Vazhdojmë. Ja, aha. Vazhdojmë, paparaci, vazhdojmë. Bukur shumë. Ja, ku është Rexhepi, vazhdojmë. Ja, ku janë tjerë atje lart, vazhdojmë. Po. Firma Jona Bau. Maler dhe gipser. Vazhdojmë. Ja ku është Betim Totova, Gjiboj Shajemar. Ja dhe Asani, Agroni. Ja ku jam unë bashkë me... e kemi haruar ta falenderojmë. Më falni. Emin Fazlia. Fem. Zotë i madh. Emin, javën tjetër kam me të vota tatuar kështu, falum, javën tjetër kam me të respektu më shumë se sa 2 herë kish. Të kërkej ndjes. Vazhdojmë. Ja ku është Jona Bau, vazhdojmë. Ja ku është Sevdaimi Ljoçki, që na ka bërë rrymen lidhjet elektrike. Vazhdojmë. Ja tu hongër çebao pa këtu byrek, bosat, barku vu. Ja ku është, mos shkelni shumë se po na thehen e vim poshtë. Me paleta, vazhdojmë. Ja qarë, kush dënë moler, ja ku jam, i gatshëm. Vazhdojmë të tregu që jam të punu gjasme. I kam bo 2 orë kot. Ja atletja, ja si e kam bo atletë, më kanë gjyra në atlete, vazhdojmë, ja pra fillojmë kështu me ndryqu nga pak, Kevini duke vendosur bimrin, ja ku është i madhi Skënderbeu, ja ku është pia diasporës tuanash, pa e kemi mbuluar, e kemi bërë një dark, një fest, vazhdojmë fol Shqip Show. Faleminderit shumë gjithëve, faleminderit shumë. Ju lutem, mos mërziti, t'i falenderojmë të gjithë ata që kanë vendosur dorë për ta ndërtuar shtëpinë e diasporës. Na duhet patjetër sepse bëmë na u prish zvin më na ndihmu. Atëherë, faleminderit shumë Jona Bau, siç e përmendëm me pronar Recep Berisha, ka kontribuar më së shumti në këtë studio. Faleminderit shumë Recep djali. Falenderojmë shokun tim Kevin Ndre, faleminderit shumë që ka kontribuar jashtëzakonisht shumë në këtë studio. Faleminderit edhe Parket Haro, një kompani gjermane, e cila na ka dhënë parketin. Faleminderit shumë. Gania Transport, faleminderit shumë, i cili transporton për Kosovë nga Zvicra. Faleminderit shumë për kontributin tuaj. Mobileri Bungu në Gjilan, faleminderit shumë, kush ka dëshirë me porosit, fotele, divane dhe gjëra të bukura, vetëm tek Bungu në Gjilan. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Sevdaimit, elektrikuar Sevdaim Kaderia, faleminderit shumë Sevdaim që ke punuar shumë. Faleminderit shumë Haki Golaj, një metal bau i cili ka ndërtuar bynet edhe derisa të rëzohen mirë. Mirë është puna. Faleminderit shumë Haki Golaj, të dua shumë, je i mirë. Faleminderit shumë Munishi AG, me pronar Gjergj Munishi, faleminderit shumë Munishi AG. Artisan Izolacion me pronar Betim Rufati, faleminderit shumë për kontributin. ATM Group, faleminderit shumë me pronar Artan Markun, faleminderit shumë. Saloni i Perdeve në Gjilan, faleminderit shumë Saloni i Perdeve në Gjilan. Era Tex në Gjilan, faleminderit shumë për kontributin tuaj. Faf Transport me pronar Frokole, faleminderit shumë për kontributin tuaj. Bera Tech, kompani e fugave, faleminderit shumë për kontributin tuaj. Home Crew, faleminderit shumë Home Crew, e cila ka bërë pastrimin e kësaj shtëpie, faleminderit shumë. Kastrioti Seni, faleminderit shumë për kontributin tuaj, luftunga që na i ka rregulluar këtu. Restorant Kastrioti edhe është edhe pronari i restorant Dardania në Kërçov, pra verës kush ka nevojë më martu te Dardania. Kenet Froka, miku im i dashur, faleminderit shumë për kontributin tuaj të pakursyer dhe të palodhur. Faleminderit shumë për Kenetin. Gëzim ma thuj mbjemrin. Gëzim Miftari, faleminderit shumë i dashur. Të dua shumë, pat njoft, nuk njifemi. Kam bo një kërkes edhe mu ke përgjigj si burat. Të gjitha paleta që po i shkelim, i dashuri Gëzim Miftari na i ka thillur. Faleminderit shumë. LKL Gëmba, Kastriot Domgjoni, faleminderit shumë për kontributin tuaj. Lavdrim dhe Lundrim Bobi, faleminderit shumë. Agron Qerimi, faleminderit shumë për kontributin tuaj. Hasan Fetahu, faleminderit shumë për kontributin tuaj.
Bajram Sopi, faleminderit shumë për kontributin tuaj. Ajet Cirvadiku, Lon Lekaj, faleminderit shumë për kontributin. Ardian Marku, faleminderit shumë për kontributin tuaj. Begzat Rushiti, Loçki, ku e kam ata, nuk më karë sot. Begzati është baba i burrit tim. S'ka dash me pranu për dhonër, tash i karashin Kolomboç me mu. Kolomboçi se di aty u bo ajo, po e di që i karashin Kolomboç. Faleminderit shumë Begzat Rushiti. Ruth Henry, dada Ruth e ljef gjithë bota, faleminderit shumë. Blerta Sadria, faleminderit shumë Blerta Sadria për kontributin. Lidus Ward Lola, faleminderit Emine Rexhepi për kontributin tuaj. Më në fund faleminderit dhe gruan time që s'm ka bo stres, e ka ditë që jam të punu, s'm ka thirr kurr, se më pakon dikun tjetër. Më në fund edhe faleminderit Altin Marku që e ki mundsu këtë emision edhe këtë studio. Një duar trokike për Altin. Faleminderit shumë. Atëherë, kjo është një hapura, do bëjmë qef, do këndojmë, do kërcejmë, do hajmë, do pimë, edhe do kënaqemi. Kjo është festa juaj e gjithëve. Faleminderit shumë që qëndroni dhe na shikoni dhe nuk ndaheni, duke falenderuar Radio Televizion 21 me pronara, apo si ti themi, me pronare ekzekutive, i vjen tjetë Afërdita Saracini. Faleminderit shumë që na transmetoni dhe e keni dhënë dritën një shile për neve. Faleminderit shumë Radio Televizion TV. Përpara se të vazhdojmë me këngëtarin tonë Asim Gashi, kam dëshirë që t'japim Ladies First, zonjës ambasadore Nazane Breca, një fjalim të shkurtër për studion tonë, për një mesazh për shikuesit që na ndjekin të Fol Shqip Show këtu në Zvicër. Mirë se ju gjej. Mirë se ka ardhur Spari. Mirë se ju gjej. Spari, më lejoni që t'ju përshëndes të gjithëve që jeni këtu të pranishëm. Spari, ambasadorin Ilir Gjoni, kolegun tem, Kenan Ramadanin, ambasadorin e parë të Republikës Kosovës, zoti Naim Malën. Të gjithë këtu që jeni të pranishëm, teleshikues e juj, dhe ju, zoti Altin, t'ju falenderoj për ftesën që ma keni vënë, që ma keni mundësu që sot të jem këtu së bashku me ju në hapjen e studios së re Fol Shqip Show, dhe më duhet të them se me të vërtet jeni të kryeni një punë shumë të mirë. Faleminderit shumë. Jeni zëri i diasporës dhe jeni lidhja e diasporës me gjithë shqiptarët gjithandej. Faleminderit. Kështu që dëshiroj t'ju uroj suksese dhe njëherë t'ju falenderoj për ftesë. Shumë respekt. Faleminderit shumë. Zonja Breca. I dashur ambasadori i Shqipërisë zoti Ilir Gjoni, mirë se ke ardhur në Fol Shqip Show. Përshëndetje Altin, përshëndetje të gjithëve. Rama do ta bonte Oli Romë, ç'a po tani. Unë tash jam funksion zyrtar. Mirë se ke ardhur. Mirë se ju gjeta, faleminderit shumë për ftesën, për këtë mundësi që më keni dhënë. Nderuar zonja ambasadore, i dashur ambasador, i dashur Naim, të dashur miq dhe ndjekës të gjithë të emisionit Fol Shqip, për mua është nder, kënaqësi dhe emocion i veçantë që t'jem në këtë ceremoni të inaugurimit të studios së re të emisionit Fol Shqip, që është kaq popullor ndër diasporën shqiptare, jo vetëm në Zvicër, por në të gjithë botën dhe sidomos ura lidhëse mes diasporës dhe vendeve tona. Unë me Altinin njihem prej kohësh dhe ka qenë gjithmonë kënaqësi, por më shumë ka qenë sfidë. Sfidë sepse Altini më ka vënë gjithmonë në një pozitë punë për të qenë sa më aktiv dhe për gjetur mënyra dhe metoda të reja se si t'i përafrohemi sa më shumë diasporës dhe të gjejmë një gjuhë komunikimi dhe bashkëpunimi e cila është në funksion të misionit ton si përfaqësi diplomatike. Ne padyshim sot inaugurojmë këtë studio të re, por desha të theksoj që studio është mirë që është e re. Megjithatë nuk e bën studio emisionin, e bën profesionalizmi i Altinit dhe i gjithë stafit që drejton dhe menaxhon këtë emision, kaq të ndjekur, është përkushtimi i tyre, është sakrifica që ata bëjnë nga jeta familjare dhe me këtë rast unë dua edhe t'ju falenderoj të gjithë sponsorëve, siç i përmendi dhe Altini, sepse kjo është shenjë e atij solidariteti që na karakterizon ne shqiptarët. Solidaritet i cili duhet shprehur edhe në marrëdhëniet më gjërë, për të qenë më aktiv në jetën publike,
këtu në Zvicër, për të qenë më aktiv edhe në jetën politike, për të qenë pjesë e vendimmarrjes dhe për të shprehur dhe për të quar ato vlerat të çmuara që shoqëria jonë mund të përcjellë në shoqërinë e Zvicrës. Unë ju uroj suksese, do më falni se u zgjata. Absolutisht kënaqësi e madhe. Defekt profesional. Në fakt, shqiptarët e Maqedonisë kanë munguar shumë, jo dhe shumë kanë qenë pjesë e Full Shqip Show-t. Nuk kam ditur se si ti përfaqësoj ndryshe përveç se të thras ambasadorin e ri të Maqedonisë Veriore shqiptar, pra zotëri që Nanë Ramadani, mirë se ke ardhur sot në Full Shqip Show. Më pëlqeu nga gjithë kjo ceremoni që e bore vetëm një moment që është shumë i shkurtër, ai e marr. Ai e marr gjithmonë. Po, unë jam super. Kam me të vërtet një kënaqësi të veçantë, ndjehem shumë i privilegjuar të jem pjesë e këtij manifestimi. U gëzova tema ose kur mora ftesën telefonike dhe ftesën në mail që më dërguat. Zdi sa ka shqiptar të Maqedonisë së Veriut tu prezent, po i përshëndes të gjithë dhe do i lusë që t'jen pjesë e kësaj shtëpie shumë të madhe. Nuk du të përsëritëm, mbase do e humbë kuptimin gjithë kjo përmbajtje shumë ekstravagante që gjendim në këtë studio të re. Ju dëshiroj shumë sukses. Faleminderit. Dëshiroj që ta mbrini qëllimin që e keni. Ajo është i vetmi qëllim që unë me besoj dhe mendoj se do pajtohen të gjithë, se është me të vërtet një urë lidhëse me shtëpit tona, me familjet e juaja që besoj i keni të shumta në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut, dhe besoj se do e keni për krahjen tonë, kur do që të kërkoni që ne t'jemi vetëm një pjesë. Hajde mo! Faleminderit e njerë. Faleminderit zotë Ramadani. U qelen rrugë, hajde! Faleminderit shumë i dashur që në Ramadani, në fakt e kam një pyetje për të tre, duke mos ju ngushtuar. Ne jemi emisioni diasporës, i pari emisioni diasporës i këtij formati, në fakt, nuk e di, është ligj apo nuk lejohet apo lejohet. Unë kam dëshirë t'ju kem njerë se cilin nga ju në Full Shqip Show për një intervistë të shkurtër. Tani, në qofë se nuk lejohet, definitiv jam i mirëkuptueshëm dhe absolutisht nuk prekemi. Në qofë se lejohet, e keni ftesën e hapur për serinë të ardhur në sezon, gjatë sezonit, se cilin nga ju dhe njerë. Patjetër. Do me thonë, nuk ndalohet, fjala nuk ndalohet. Nuk ndalohet. Por gjithmonë brenda kornizave të funksionit që ne kryejmë. Tani gjoj edhe zonin Nazane Breca të lutna. Gjithsesi se nuk kemi asë ndaljesë që të marrim pjesë në emisionit e juja, aja është ashtu si tha. Pra dhe më thënë nuk ka në ligj nga poshtë fjala, se nuk i di rregullat. Jo, nuk është asnjëherë, mirë po duke u nis nga pozita që kemi, detyrat e shumta që i kemi, ndonjëherë edhe nuk gjejmë kohë për të marrë pjesë. Gjithmonë kemi ftesa të shumta nga shoqatat e ndryshme të diasporës, edhe kemi edhe detyrat tona të përditshme të cilat i kryjmë për atë edhe çka jemi si ambasador. Për këtë arsye shpeshherë nuk na mjafton koha që të marrim pjesë gjithkund ku kemi ftesë. E kuptoj. Ama do gjeni kohë tash gjatë sezonit. Gjithsesi, do të Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë. Ja s'ka nevojë. Ja s'ka nevojë, ke për të marrë 100%. I do ato gjitje për 3 ambasadorë. Faleminderit ambasador të dashur që na përfaqësoni kaq bukur në Zvicrën tonë të dashur, shtëpinë e dytë tonën, apo jo? Faleminderit shumë. Faleminderit. Kemi edhe plot mysafirë. Po, ka plot mysafirë, do që secilin nga ju do ta marrë fjalën në fakt. Mos largohemi, zotërisë, aty një urim podeshe me thonë Ministri Shqiptar, Islam Spahliu. Ministri Shqiptar në ambasadën e Kosovës. Islam Spahliu, mirë se ke ardhur. Faleminderit shumë. Pas ambasadorës nuk e rendim me fol, sa ju na prezanton edhe mua. Mirë, po megjithatë të ju uroj sukses shumë dhe besoj se është një dritare e madhe për të përfaqësuar zërin e madh që talentet të ndajnë në kulturë në gjitha sferat që po krijohet këtu në Zvicër. Urime dhe shumë sukses. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Zoti Anton Nikola, miku im. Po du me të regu të që se që ka bo Antoni një vepër që ka kry për një jave se ta që futen i bërë shkret, s'po foli shumë. Po vazhdo, Anton Nikola, mirë se ke ardhur. Altin urime. Biznesmeni sukses shumë në Zvicër. Altin urime, inshallah gjithmonë ki sukses. Faleminderit.
Mirashtë dhe tyt dishoj sukses. Faleminderit. Fol Shqip Show, shtëpia e diasporës më e madhe në Zvicër. Faleminderit shumë zotën Nikola. Zotëri Paldaka nuk njihet me palin, por fytyra e palit tregon që ka pozitivitet dhe kënaqësi ta ftojmë në studio. Faleminderit Altin për ftesën. I përgëzoj për këtë studio shumë mrekullueshme. Nuk duhet as gjas, jam thënë gjitha më parë. Ju uroj nga zemra sukses, Zoti na bekoft ku të jemi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ish ambasadori i Kosovës, zoti Naim Malaj, miku im, bashkë me bashkëshorten e tij, Albana Malaj Krasniqi, të dy janë mrekulli në këtë vend, një çift i mrekullueshëm që i dua shumë dhe i respektoj shumë. Mirë se ke ardhur zoti Naim Malaj në Fol Shqip Show. Faleminderit Altin, është një kënaqësi që ndodhem këtu në emisionin tuaj në këtë ditë të hapjes së studios së re. Emisioni Fol Shqip mban një emër simbolik. Më shpresoj dhe uroj që këtë përmbajtje ta përçojë edhe të lidh dy vendet, të jetë një urë mes dy vendeve tona, mes dy kulturave tona, por njëherë tjetë edhe një urë mes gjeneratave të ndryshme që po lindin dhe rriten këtu në Zvicër, dhe një pasqyrë sukseseve të arriturave, po sigurisht edhe të mbetave dhe problemeve tona. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Nuk kemi si ta lejmë anash pa folur dhe drejtoresha Universitetit Popullor Shqiptar në Gjenevë, Albana Malaj Krasniqi në Fol Shqip Show. Mirë se ke ardhur. Faleminderit. Jam e privilegjuar se kam dy epitete, para njëherë që isha bashkëshortja dhe e dyta që jam edhe drejtoresh. Faleminderit. Të dyja e ke sot, dy Rove pozicion. dhe atë që më ke thënë njëherë tjetër që baba na ka Na ka dhënë dhënë të dy Vengjelan, ty ka pështu zoti, mu më ka morra i qikov flarë. Unë ta konfirmoj që më ka pështu zoti. Kush bëhet, kam thonë gjithmonë, kush bëhet dhëndri Gjilanit marrëj, kush bëhet nusën Gjilan e ka pështu zoti. Shumë gjëra u thanë, urime, suksese, është një mrekulli, unë i pash fotografit, po që ka dhe më e bukur se fotografit që kanë qarkulluar këto kohët e fundit. Fol Shqip Show nuk është vetëm emisioni që do bëj Shqip të flasin gjithë shqiptarët që janë këtu, po kam përshtypjen që ke filluar të bësh të flasin Shqip edhe zvicranat. Pra, është shtëpia e madhe në Zvicër. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Miku im, Kenneth Frogaj, Kennedin ndoshta e njihni, besoj unë edhe Kennedi kemi ngritur flamurin e Zvicrës, Kosovës, Shqipërisë dhe të Amerikës. Në Glarus Pashanonën jam shkatru tutsh në helikopter. Në Alpet e Glarusit kemi dalë 4000 metra Kenneth në duket lartë. Nuk punoshin as telefonat, as i gjon bot. Kemi dalë, kemi ngull flamurin e kena orë pa pik gjakun fytyrë. Kenneth Frogaj është edhe biznesmen i suksesshëm në Zvicër, pra dhe ky i njeh, po ka blet makinën që ja njeh kështu, sa nevojë me njeh me gishta. Mirë se erdhe për ndryshe. Shtëpia e tij në Kosovë ka bërë bujë në të gjitha mediat e Ballkanit, edhe në mediat e Serbisë. Në fakt ka bërë bujë duke e thënë se jashtë shqiptari që ka ndërtuar shtëpinë e bardhë, si shtëpia e bardhë në New York, jo New York, në Washington. Ka ndërtuar dhe Kennedy shtëpinë në Kosovë. Mirë se ke ardhur dhe faleminderit për besimin tuaj gjatë këtij sezoni do jesh sponsor i Fol Shqip Show. Altin, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Faleminderit që na ke ftuar këtu në shtëpinë tonë, Fol Shqip Show. Bravo, faleminderit shumë. Kjo ishte e bukur. Në shtëpinë tonë. Poliziona, instruktori policive të Ballkanit, të Zvicrës, të Amerikës, ku di unë lekstuna i vlase kretë botës. Se po tutën edhe me i përmendna. Komando Defense. Mirë se ke ardhur në Fol Shqip Show. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Përshëndes gjithë pranishmit këtu. Të uroj për studion e re, edhe një gjë shkurt që mund ta them, profesionisti sjell profesionist. Faleminderit shumë. Ja, të lutna, se kështu me na nu dënime dinti. Ky është punojës i policisë i forcave speciale zvicrane, kur e pash i ditë me uniformë Zvicrës, më kapi frika, në fakt i fola, "Hallo, Vigec, këtë frikë", tha, "Qysh je e mirë", tha, "Sha shqiptar, po". Mirë se ke ardhur në Fol Shqip Show, na jep një urim të lutem vëllëzim për emisionin tonë dhe shikuesit, edhe ne të urojmë shumë sukses në punën tuaj që bëni. Faleminderit për ftesën, ju përshëndes të tonë dhe
Pas i bon fort bukur. Është bukur. Bukur, po m'pëlqen, ma mirë se në foto. Tashi, nuk fiksosh të ftyra që janë këto të lutna, në qofë se dikush e shkel rregullin e qarkullimit, të bëjmë sikur në atje të jonët tona i fut, i 50 frankë në gjep edhe lena të kalojmë. Sa problem. Ha, sa është problem? Bëjmë në sen. Çfarë bëjmë në sen, ha? Kurqezi, është në Shqipëria, është Kosova, e Qamëria. Në fakt na duhet të mbështesim një vajzë e cila kandidon në Lucern. Valentina Milici kandidon dhe kërkon votat e shqiptarëve të kantonit Lucernit për të hyrë në parlamentin kantonal të Lucernit. Valentina? Nacionalrat. Nacionalrat. Ja, shtimt, ik vajznit Sofil Dyqi. Ka problem. Majnë Dyqi katastrof. I shfyrë fmute. Ka problem. Faleminderit shumë për ftesën, shumë fat. Edhe, ja, ma shkurt, ma mirë, votani për mu se unë jam për ju. Shëshë, që është slogani? Votani për mu se unë jam për ju. Valentina Milici. Me këtë rast, ftojmë të gjithë të shqiptarët e kantonit Lucern, të gjithëve. Të ju lutem votoni edhe për Ylfete Fanaj, e cila kandidon për nacionalrat në gjithë Parlamentin Nacional të Zvicrës. E partisë SP, Ylfete Fanaj. Bravo, Ylfete Fanaj, votojni të gjithë të mbështesim që na përfaqësojnë në Parlamentin Zvicran. Po ashtu kemi një doktor shumë i mirë, është doktori. Dhe të minej gati se ba mu smurë nga mërë në dorë. Mentor Bilalin nga Gjilani. Duhet të shikojnë pak mentor edhe ty në kamera, se më duket miku i mentor Bilali është edhe beqar. Letrat ja u bën gjitha vajza ju lutna të Gjilanit. Lajmëroni vajza të mira, intelektuale, suksesshme, kush do me bo vizën, po më na e Turcia u shkyn prap. Mentor, mirë se ke ardhur në Folship Show. Altin, faleminderit shumë për ftesën, faleminderit për fjalët miradije. Ju përshëndes të gjithë dhe ju gëzoj me të vërtetë për këtë studio shumë të mirë dhe për punën që e bëni që gjatë kohë dhe e bëni të mrekullueshëm dhe ju uroj në këtë drejtim shumë sukses dhe shumë fat dhe inshallah ju uroj gjithëve shumë shëndet. Faleminderit shumë i dashur. Më të mirë. Kevini është aty në kamerë, por për ta përfaqësuar Kevinin dikush është i Jatit, të paktën një mesazh i dashur Kol. Jati Kevinit, i cili Kevini ka kontribuar shumë për këtë studio. Në fakt, mirë se ka ardhur Kol Ndrejaj. Mirë se u mëngjet, faleminderit dhe u uroj shumë suksese në Folship Show. Faleminderit shumë. Faleminderit Kol Ndrejaj. Vëllezërit mëziu nuk po i marrë dhe një pyetje se një orë e hajnë. Janë 6-7, du me pyet nonën e tyne, s'di ku është. S'di ku është nona tyne? Së shtarë, nuk është tarë. Okej. Këtu kemi zonjën nderuar. Afërdita Bugiçi. Apo, Afërdita, mirë se ke ardhur. Edhe unë sigur edhe Valentina, faleminderit. Edhe ti kandidon në? Edhe unë kandidoj në Parlamentin Federal. Okej, në cilën për kantonin e Valisit. Okej, Valici. Do të thonë jemi tri femra, bravo femrat. Edhe Valentina ke? Urnoni? Afërdita Bugiçi. Po. Tonë me 20 tetor, le bulletin de vote. Me votu Afërdita Bugiçin. Fletat e votimit veç kanë ardhur në posta, disa i kanë gjujt në bërlog, po ata që nuk i kanë gjujt ende. Ju që i keni gjujt, lypni e gjeni dhe herë. Votoni femrat shqiptare. Ju që i keni gjujt, ju lutem, lypni e gjeni dhe herë, votoni Afërdita Bugiçin në kantonin e Valisit. Faleminderit shumë, Afërdita të suksese. Për dëshirën time do të kisha falenderuar dhe do të kisha kërkuar për secilin shqiptar që kandidon në Zvicër. Në fakt është një arbër bullakaj në kantonin, më falë Naim, ndihmo pak? Kantonin e Sangallës për arbër bullakaj, nuk e një pa djalë, por shqiptarë është. Ta mbështesim, votoni kantoni Sangallës për arbër bullakaj. Faleminderit shumë. Është shumë e rëndësi. Është shumë e rëndësi mi votu shqiptarët në nacionalrat, sepse deri sot ndoket asnjë shqiptar nuk u ka në Parlamentin Nacional të Zvicrës. Ylfetën do ta çojmë Ylfete Fanaj në nacionalrat. Votoni shqiptarët nacionalrat.
Faleminderit shumë DJ Gjes, se kom shumë mirë, më rigati me big-upet mira. DJ Gjes i klibe dish. Këtu kemi nuk kemi si me Lonanash, ka ardhur ekstra nga Gjermania, Hava Bekteshi, Hava mirë se ke ardhur në Full Shqip Show. A ka mundësi vish poshtë të lutem? Të lutem, me Eduard Rokiti ose me big-up. Se di e njifni Havën, besoj, del shumë nëpër media, është një zonjë e cila jeton në Gjermani dhe i bjen ose që shtojnë në Kosovë, nejse, Qiftelis, mirë se erdhe, mirë se ke ardhur ekstra nga Gjermania në Full Shqip Show. Një urim s'pari, deshëm të një gjojmë, a u lodhe rruga si kalove, e dyta dikush kuja ka më një qifteli timen më ma gjetë shpejt e shpejt lutëm sepse kemi një surprizë. Një qifteli ja kam dhonë dikuj, po se kuj nuk e di. Ma gjeni dhe ma sjellni, ju lutëm shumë. Hava? Është kjo këtu? Kjo është qiftelia ime, po. Përshëndetje njërë të gjithë dhe unë nuk u jam lodhur sepse kam ardhur dje këtu. Ke ardhur dje? Po. Ke fjetë sonë, dhe më thonë? Kam fletun, po. Lumë si ti? Faleminderit shumë për ftesën. Absolutisht. Ndjehem si çdo herë privilegjuar që jam pranë jush. Si çdo pak përpara se që janë ambasadorët këtu, që i përshëndes, që këtu mundohen me punën e tyre të na përfaqësojnë, ashtu mundohem edhe unë me telet e Qiftelis. Hava, për me nahnu një këngë pa dridhje, ma ep një dorë tërkitje për Havën një lutë, na? Si me na kap korenti po mduke, kështa shështu atu dridhë Hava. Është shumë interesant dhe kur s'kam emocione, Po këtu një gjo, lutëm, aty varet ko ke përbalë. Gjasmon, Ani, mu më kanë thënë se ti, Altin, përqenë shumë këngën Thret Prizreni mori Shkodër. Na mu bo për shtë javë, që atë dhiti jetër e atë rritë kënë unë. Kështu që, po kisha thënë që ta këndojmë jo veç unë, po gjithë së bashku. Ne kemi halë me të një gjutë ju jemra, po shëshojmë qofë se stenon tip, ne shëshojmë qofë se stenon. Me teksin jam pak jo bashkëbirë këtë. Njëri që është më ishte të i gjithë, në montaj i gjithë, mos kemëre. Hava me kongën Thret Prizreni mori Shkodër. Ta një gjojnë se është interesant një femër Mira Qiftelis. Thret Prizreni mori Shkodër, hajde trim se te kam motër, mere Durrësin dhe Tiranën, s'një na kështu e gëzojna nanën, unë Thraspeje dhe Gjakovë, Drenic, Llape dhe Rugov, vjen Deçani e Mitrovica, Kaçaniku e Kamenica, vjen Gjilani dhe Prishtina, Lumërzaj edhe Klina, hej, kështu n'Kalas bashku të rina. Kaq, faleminderit, ju të rrugitje. Faleminderit shumë. Turojmë shumë suksese e dashur edhe faleminderit që ke ardhur nga Gjermania. Mikrofoni është për ty. Po, në qofë se kur thëmë unë turojmë suksese, të faleminderit tani gjëjmë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Bravo, faleminderit shumë. Ju të rrugitje për Havën. Faleminderit shumë. Ma gjetë ludhem. Tashit vinte vëllezrit mëziu, keni pak durim. Adi, besoj Adi përfaqëson të gjithë. Ky është Adi më i madh i vëllezërve mëziu. Faleminderit Adi që keni ardhur. Falënderime shumë të mëdha. Po. Përshëndetje për të gjithë të pranishmit. Faleminderit shumë. Urime për hapjen e studios së re. Përshëndesim shqiptar kudo që janë çdo pëllam toke. Përshëndesim televizionin 21.
se dhe shtëpinë më të bukur, shtëpinë e diasporës, fol Shqip! Opa! Mëziu ta një gjoj një kong apo, ta këndoj një kong apo jo? Skena për vëzit mëziu këtu për një kong të kushtuar nënës. Ju lutem, DJ Jess, një kong e kushtuar për nënën ati, apo jo? Faleminderit shumë. Nuk kemi se si të alejmë pa përshëndetur Marki Brun, Zvicrani që ka prodhuar pijen energjike me shqiponje Shqip King. Ja pra, kjo është. Kjo është Shqip King. Kritivol, Vigez, alles gut, alles klar? Great mir. Bravo, krejt mirë, ja. Danke vielmals që je këtu. Danke, dass du da bist. Ja, danke vielmals für die Einladung, ich fühle mich sehr geehrt. Danke vielmals që i ke bërë Shqiponjen të pija energjike. Shqiponje, do me thonë, Doppelkopfadler. Qa është ajo? Er sagt, danke, dass du... Ja, Das du gesagt. Marki Brun, si të erdhi ideja, ja ku janë pra me Shqip King, vlezit në ziva ty. Faleminderit shumë. Në ishe? Veç vlezit në ziva me e konsumua pije, ti s'ke nevoj, nuk bjen konkurs kur. Er sagt, es langt, wenn nur sie es trinken, dann ist schon genug verkauft. Si të erdhi ideja me Shqip King dhe me Shqiponje. Genau. Wie bist du auf die Idee gekommen, das zu machen, also den Energy Drink, und wieso genau Shqip King mit dem Doppelkopfadler? Ich habe das Ende 2017 geträumt. Das ist wirklich aus einem Traum entstanden. Ik heb een paar anderen pot een fund weten du mir statt een wet. Der Pritcher sei auch die Idee. Und dann ist ja 2018 das im Fußballmatch passiert und währenddem habe ich schon Kleider gehabt von dem Brand. Ata në vitin 2018 ka ndodha ajo që Gjerdan Çaçiri dhe Grani Gjaka dhe këtë lojtarë të ekipit nacional Zvicrës e kanë bo Shqiponjen. Edhe ky moj ka pas të gatshëm kret, domethënë produktet me këtë simbol. Hala para se më ndodha ajo në vitin e kaluar. Genau. Apo mirë apo jo Shqipëri? Läuft's gut, Seider? Sehr gut, wir sind 3,5 Monate auf dem Markt und bereits in 3 Ländern. Also in der Schweiz, Mazedonien, ab nächsten Monat in Kosovo. Po thot shumë mirë. Po thot shumë mirë ato që 3 muaj gjys që kanë qitë këtë energy drink edhe janë të qitë në 3 shtete të ndryshme. Në 3 verschiedene Länder është kësaj. Ja. Në 3 shtete të ndryshme janë të qitë. Në Macedoni Veriore, Nord-Macedonia, Kosovo? Ja, und Schweiz. Edhe në Zvicër. Bukur shumë. Ka dërgitje. Mikrofonin, faleminderit Marki që... Ich wünsche viel Glück. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shumë sukses, po thot. Faleminderit shumë. Edhe ne patëm dëshirë me të përshëndet me ta pa fytyrën pak publiku që se din shumë kush se kush është pronari i kësaj pije. Edhe faleminderit shumë që të ka shku menja dhe ke krijuar, ke prodhuar, si ti themi, këtë lloj koncepti të pijes. Faleminderit shumë Marki Brun. Fidan Bernjashi. Hajde pak të shohin pak i martu mje, se kam me të qitë me të pa femrat, veç e kom me të nëzirë pak me të pa dynjoja. Fidani është shefi i restorant Tjara Grill në Shliren. Kush do më hangër Shqip, shkoni të Fidani. Unë gjithmonë kur shkoj i gjysë leopa ma qëtë mirë shumë. Mund ka për marak. Gjithmonë edhe në status e shkruj, shkoj leopa. Ashtë shumë mirë shumë qëtë. Fidan mirë se herë dhe faleminderit për besimin tuaj edhe për apërën që na ke për ftesën, ju uroj suksese për shtëpinë e diasporës. Jetojmë në Zvicër, folim Shqip. Edhe ham Shqip. Ham Shqip, por mund të testonin nga një birë Tjara. Birë Tjara me logën e Tjarës, faleminderit shumë. Faleminderit Fidan. Faleminderit. A keni pak dyrim sepse kur, edhe logën e Fol Shqip Show të ka vendosur Fidani, edhe Tjara dhe Fol Shqip Show, 2 logët. A doni me një gjuhë pak shefin e kësaj që ne ka ndërtu këto shtëpinë e diasporës, të Gipsit, se si i Tarabukit, i bjen Tarabukit. Veç, i kam premtu që kur t'ish në emision atë talent për pas burus kemi milon. Ma bje pak Tarabukin të lutëm, edhe ta shikojmë Regjepin nikun tim dashur, se përveç plakave, gipsit, molerit, edhe përveç fasadave që bën, din edhe që sojnë ja po. Regjep Berisha, këtu bëj dashur. A i bjen mirë?
Po më të madhe se ditë të tjera 8 me zonë më të lartë, pse sot? Po mundohem prej shekullit 500 deri në 2000. Aha, ti je 500 ra 2000. 500 gjeti, okej, në rregull. Hajde, ta shikojmë talentin e Regjes. Normale heq rrypin Regja, po sot ka frikë. Hajde. Faleminderit shumë. Faleminderit Regja. Faleminderit miku im Regja. Kemi një këngëtar sot të ftuar nga Prishtina ekstra, Hasim Gashi. Kush nuk e njeh Hasimin, gjithë e njohin fakt, por e ka një zë shumë melodioz dhe shumë të mirë. Kinget e shoqatës Vatra Porrin aty apo mërziteni? Jo, me të vogël, jo, bravo. Faleminderit shumë. Hasim Gashi të ftojmë në skenë, sepse edhe ti... Një se edhe nga kamera. Une e di që keni marrë një rrugë të lartë, por nuk është as i gjohë, më duket lodhja dhe pagjumësia që ata ka bo frika aeroplanit marrë dhe këtu. A ke frika po jo? Jo, në fakt nuk është që e kam frikë, po këtë fluturimin ku tash që erdha, kur i pash shumë ullë se ishin me izoler ose selotejp që shëthojmë ne të lidhë për bez, tash e u altin që kam bone. Më po mirë kesh. Faleminderit. Hasim Gashi, shumë falenderoj që ke marrë mundimin dhe ke gjetur kohë për që një pranishëm këtu. Atëherë, përpara se të vazhdojmë të këndosh i dashur, ka ardhur një mik i imi dhe mik i këtij emisioni, t'jemi sinqert, ky emision nuk do të kishte ekzistuar në qoftë se ky personi që po vjen nuk do të ekzistonte. Pra, ky është drita jeshile dhe përkrahësi dhe krahu imi djathtë që nuk di se si ta falenderoj ndryshe, përveç se ti them shumë faleminderit publikisht Arif Sulejmani që erdhe ëmbëlsira në fund. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe i dashur. Atëherë, ëmbëlsira ta themi në fund. Ky është miku im që më ka ndihmuar, ka qenë gjithmonë krahu i djathtë i imi dhe emisionit Full Shqip Show. Arif Sulejmani nga Tetova, pronar i kompanisë sigurimeve më të fuqishme në Zvicër, Neosana dhe Neodrive. Faleminderit shumë që ekziston dhe më ke përkrahur pa kursim, jam gjithmonë borxhli ndaj teje. Përveç se të falenderoj, s'kam çfarë ta kthej ndryshe. Me të falendëruar me zemër fjala. Jo Altin, falenderës edhe ti. Atë ure bëna se ti e meritove dhe insistove. Dojshe insistove që të punojsh, edhe je këtu ku je me punë. Ne vetëm e dha mundësinë ku ti e ke bërë gjithë punën. Atëherë, i dashur Arif Sulejmani, ambasadori i Maqedonisë është Qenan Ramadani aty, të lutëm aty ke vendin bashkë me ambasadorin e Kosovës dhe të Shqipërisë Ilir Gjoni dhe Nazan Ebreca, ma pranoni edhe të mikun tim Arif Sulejmani mesin tuaj. Dhurata që i kam bërë Arif Sulejmanit është një ditë një gjova tu e pash, duke në gjuar këngët e Asimit. Në fakt, Asim Gashi, miku im Arif Sulejmani shkon fitness edhe i fut kufjet me këngët tua. Dhurata që të kam bërë sot, Asim Gashi, skena për ty, ka atmosferën i dashur, ne jemi këtu për të festuar sot gjithë së bashku. Faleminderit shumë që ke ardhur. Faleminderit për ftesën, faleminderit ambasador, faleminderit ju përshëndes gjithë diasporën, faleminderit Altin që më keni ftu dhe ka marrë me kënaqësinë më të madhe, gjithashtu përshëndes edhe ambasador që kemi këtu prezent. Besoj që do të kënaqemi, unë do të vazhdoj me programin tim dhe urime Full Shqip dhe shtëpia diasporës. Faleminderit shumë. Gëzuar me gjithë.
Tani mund të bëni gëzuar me njëri tjetrin pa problem sepse Asimi na këndon e ne kënaqim. Edhe kërcejmë edhe kënaqim. Kush do më kërcy, mirë se vjen. Skena për Asim Gashin. Si të bukur, si të t'jam si se në halofër më shkatrove nuk vëri nida të shurua si të bukur, si të t'jam si se në halofër më shkatrove nuk vëri nida Lëtëm shale, s'maro një dhe qeshje Po të risja si ma kremo Hajde hajde Lëtëm shale, s'maro një dhe qeshje Po të risja si ma kremo Hajde hajde Të malit, nuk me lene hat Krysin ato krysi, si kur nuk e di Në shkoj në Kosovarët, se në Kosovë vin Krysin ato krysi, si kur nuk e di Në shkoj në Kosovarët, se në Kosovë vin Ueba! Betit do të shkoj, dita më bëhet natë Krysi majtë e drejti, nuk me lene hat Krysin ato krysi, si kur nuk e din Nuk shkoj të unë qina kët, se nuk që nuk rin Krysin ato krysi, si kur nuk e din Nuk shkoj të unë qina kët, se nuk që nuk rin Sharit do të gjitëm, e cilit e nalt Krysin zosh të magin, nuk me lene hat Krysin ato krysi, si kur nuk e di Nuk shkoj në preshe varët, se në preshe nuk di Krysin ato më krysi, si kur nuk e di Nuk shkoj në të do varët, se në të do nuk di Nga do që të shkoj një bafat Ndrata dhe nuk me lehat Në gjoj, ato në gjoj, e si kur e di Zemra ima më thot, do të behëm Prishtin Do të behëm Prishtin, do të behëm Prishtin Nga do që të shkoj një pafat Ndrata dhe nuk me lehat Në gjoj, ato në gjoj, e si kur e din Zemra ima më thot, do të behëm Prishtin Do të behëm Prishtin, do të behëm Prishtin Faleminderit shumë, a më zhojnë atmosferën pak Shamadoni, via E më pak Gjithë se bashkë Hajde në ato
E këndojmë gjithë së bashku, nëse që latini pajtuat. Absolutisht pajtuar në vetë të zdime këtu. Ka e zdi pasha, shoj? Akno për qefi për të vazhame.
dhe mikun tim Ambros ne, arkitekti kësaj studio. Ambros, faleminderit shumë i dashur për kontributin tënd. Ambrosi është arkitekt aty i suksesshëm në Zvicër. Faleminderit shumë Ambros. Vazhdoni të na ndiqni në sezonin 2019-2020 Folk Shqip Show nga shtëpia e diasporës në Zvicër. Faleminderit shumë të gjithë sponsorëve tanë, të gjithë shikuesve tanë të televizionit radio televizionit 21. Faleminderit shumë të gjithëve, ju duam shumë sonte. E mbyllim në këngën Nuk kafe as ka parti që përçan këtë shqiptari. Faleminderit shumë nga këngëtarja Sindashi.